Jemi rikthyer sërish në studion e Breaking, duket se 2023 shi ka ardhur i mbar, sa i takon edhe tensioneve në veriun e Kosovës. Janë heshtur barikadat, po ndërkohë, tashmë në këto lidhje të drejtë për drejta me studion e Breaking do të shohim se si paraqitet situata dhe sigurisht edhe vendimarrjen e qeverisë së Kosovës përballë këtyre situatave. Me mua në këto lidhje të drejtë për drejta do të jetë zoti Nexhmedin Spahiu, analist dhe kolegu, zoti Blerim Gashi, sërish analist. Faleminderit që jeni pjesë e Breaking dhe gëzuar, vitë mbarë. Gratësi gjithashtu. Zoti Spahiu, janë lërguar barikadat, si paraqitet në këto momente që flasim, në këto ditë të para të vitit 2023, situata në veriun e Kosovës? Akoma është atmosfera vitit rije, krishtlindjeve, në krishtlindjet ortodokse serbe janë me 7 janar, dhe dhe më hëndë, deri besoj që të gjithë janë të bindur se deri ma atëherë të pak në nuk do të ketë ndonjë telashe, do të ketë qëtësi, por ajo telashe të priten me njëherë pas festave të krishtlindje ortodokse dhe gara për të se kushe dominon në veriu në Kosovës do të vazhdoj. Sigurisht që për bisedimet në Bruxelles edhe për planin Franco-Gjerman, ku parashihet një njohje e Kosovës në këmbim të një autonomie më të madhe për sërbet nga ajo që parashaj kushtetuta Kosovës dhe planin atisarit, cili do tjetë nivellin e se autonomie ka rëndësi gjendje në teren, do të thotë se e jo retorika e aftësit retorike të Albin Kurtit apo Aleksandr Vučićit, atëherë gara për të dominuar veriun si nga ona e presidentit Vučić, si nga ona e kryeministit Kurti, vazhdon dhe në këtë garë, se kush dominon veriun, ne rrezikojmë të shkojmë drejt luftës. Natyrisht mund të pritet, ndoshta edhe qëtësime të herë pas hershme nga ona e faktorit ndërkombëtar, por në një moment kjo edhe mund të luftë dhe mund të pricasë. Kjo atmosferë është akoma prezente këtu në veri të Kosovës. Pra, kjo qetësi është vetëm në kuadrë të festave? Po, pa tjetër. Zotë Gashi, ju si me ndoni? Sa shanse ka që të ndodhë ajo që referoj pak nësi për Zotë Gashi? A mund të ketë rikëtim të këtyre tensioneve deri në quarje në një lufte? Nuk e ndoj mendimin e njëjtë. Besoj, prapërsisht mund të ketë konflikte apo incidente lokale, si që pa me dhe me këto 16 barikadat gjatë më pak se një muaj prezence në pjesën veriore të Republikës. Besoj që prezenca e forcave të NATO-s me një krye shteteve të bashkuarat Amerikës me bazën e tyre Notting Hill në veri, është garantus i domosdoshëm edhe i mjaftueshëm për ndoj munges apo parandalim të ndoj inkurzioni të forcave sërbe në veri. Pra ndaj nuk mendoj që mund të ketë luft, por natyrisht që gjithë kjo pashitje, kjo rahati momentale, po që është edhe si pasoje festave, por është edhe si temi edhe një qetësi para stuhive të vazhdushme që i kemi në veri, jo vetëm tani me këtë qeveri në Republikën e Kosovës, por që nga fillimi i procesit të dialogut edhe që nga, ta themi kështu, nga pavarësimi edhe shlirimi i Kosovës. Duhet ta shohim në kontekstin diçka më të gjerë, që nënkupton qeveriu edhe fryma të cilën Serbia e ndërton në veri, natyrisht që është për të treguar forcën reale politike që qëndronë brapa në veriu në Kosovës, por mbi të gjitha është edhe, do thotë, asgjë e re në frontin verior, ta themi kështu, pasi kjo ka qenë ka hershme, do thotë, iniciativat për dalje nga institucionet kosovare, pastaj edhe këto amnesti 2013-ën që janë bërë, pastaj rjedhimisht kinëse integrimi në strukturat kosovare të komunitetit sërb, respektivisht në polici, gjukatara, prokurori dhe organet tjera të Republikës e Kosovës, janë, si temi, mjetë lev që përdorë Serbia dhe establishmenti politik andej gjithmonë në relacion me Kosovë. Asgjë re në këtë aspekt, por se shifet që aktet e matura dhe peprimet më dinamike
ta themi kështu, më sovraniste të kësaj qeverie, të qeverisë së Zotit Kurti, kanë nxjerrë në pah maskën e rreshme, ta themi kushtimisht maskën, pasi kjo nuk ka qenë edhe aq maskë, sa ka qenë tendencë për të përdorur në maskat e paqes, bashkëbisedimit, dialogimit, e në ande duke shfrytzuar për të instaluar strukturat paralele, parapolitike, edhe paramilitare të ndryshme, qoftë edhe grupe të ndryshme terroriste si grupi Wagner, Rus dhe Rojet e Urës, apo këto tani Brigada Veriut dhe të tjera. Zoti Spahiu, kjo situatë që të si e duket se ju thatë pak më sipër mund të sjellë dhe një luft nga momenti në moment, ashtë e përgatitur qeveria e Kosovës dhe pavarësisht kësaj periude festash, a ka marrë masat për të parendeluar një situatë e tillë? Ndoshta qeveria ka marrë masa, por shoqëria kosovare si tërsi nuk është fare e përgatitur. Kjo domethënë shihet edhe nga kështu deklaratat e opinionistëve nëpër gjonat, nëpër televizione, tregojnë një farë opinione të përgjithshëm të popullsisë në Kosovë. Shikoni, thuhet nuk mund të ketë luftë se është aty bazë amerikane, por ne nuk e dimë nëse amerikanët e duan luftën apo nuk e duan. Natyrisht, nëse amerikanët nuk duan që të ketë luftë këtu në Ballkan, nuk do të ketë. Por me sa po lexojmë në veprimet e tyre diplomatike, do më thënë deklaratat shpeshherë kontradiktore e njëra me tjetërën, duket sikur amerikanë duan të tërheqin Serbinë në Gratë që të futet në luftë në Kosovë. Pastaj të futet në luftë me Kosovën? Po, pa tjetër. Dhe kjo, sigurisht amerikanët kanë një qëllim që Serbinë ta fusin në gjirin e përëndimit, ta heqin, do më thënë, nga orbita e Rusisë. Sëpësë është i vetëmi vend evropian post Bielorusis, i cili nuk është tërsisht në orbitin e përëndimet. Dhe më thonë, Serbia akoma vazhdojnë të luaj politiken edhe me përëndimin edhe me Rusin. Kështu që ndodhet në anën tjetër si një oaz në mes të vendeve që janë antarët e NATO-së të bashkimit evropian, dhe derisa Rusia ndodhet me brek në përkëmb me luftën në Ukrainë, unë besoj fuqishëm se Amerika do të përpiqet që ta gëlltisë Serbinë në orbitën perëndimore. Domethënë, kur them ta gëlltisë, domethënë kuptimin që ta bëjë atë sikur që është për shembull Kroacia ose Bullgaria ose vendet e tjera, po mendoj të cilat janë nën orbitën e perëndimit dhe jo vendi cili bën një politikë akoma të pavarur, thjesht të pavarur dhe që është një aliat i fortë i Rusisë, këtu mu në mes të vendeve, dhe më hënë që janë antarët e NATO-s dhe të bashkimit të Evropian. Dhe për të futur në Gratskë, Serbinë, dhe më hënë, shërben vetëm një mjetë, vetëm Kosova. Nëse Serbia do të dorëzohet pa luftë për këtë, atër kjo edhe mund të mos ketë luftë. Por nëse nuk dorëzohet edhe gjë që po të gjitha indikatorët janë se nuk është duke u dorëzuar, atëherë ajo do futet në gratësën e luftës, dhe kjo luftë nuk do thotë vetëm incidente në veri të Kosovës, por përfshirje të gjithë Kosovës, për shkakun që ajo sigurisht që shkasi do të shërbej veriu i Kosovës, por koncentrimi i forcave të Kosovës në veri në një moment të caktuar, sepse NATO, domethënë, për ta luajtur rolin e Gratës edhe mund të luajë rolin e neutralit, edhe mund të luajë rolin e një të tërhequri për një arsye ose tjetër deri në momente të caktuar, derisa Serbia të futet më thellë në lojën e luftës për të shërbyer NATO-s për të sulmuar Beogradin. Atëherë kjo luftë do ta përfshijë gjithë Kosovën dhe ky është një skenar shumë i mundshëm. Nuk po them që është i pashmangshëm, por është një skenar
gjithnjë më mund dhe ndoshta nëse më pyesni se cilat janë gjasat që të evitohet lufta ose të futemi në luftë, unë do të shprehesha me përqindje kështu pak më të lirshme, 60% që do të ketë një luftë dhe 20% që nuk do të ketë një luftë. Mirë po sa më shumë që po hecen koha, nëse do të më kishe pytur të zëmë para një muaj dite, ky proporcion për mua do të ishte i kundër, do më thonë 20 me 60, tani 60 me 20 në anën tjetër, thjesht për shkakun që sa më shumë që ecën koha, argumentet mozaiku, do më thonë argumentet të mija vetëm sa po vëhen ato 4 orët në vend. Se qërë më tepër po bindëm se kjo është ajo strategjia të cërën e kanë përzjedhur Amerikanët dhe që Kosova nuk mund të ndryshoj këtë strategji, nuk mund të vendosë për lojrat të mëdhenjve, por mund të vendosë për interesin e saj në kuadrët e lojrave të mëdhenjve. Kështu që interesi Kosovës është që të përgatitet për një qëtë tjilë, në fakt duhet të përgatitet për të dyja opcionet. Dhe më thënë edhe nëse kjo përfundon pa një luftë edhe nëse do të ketë luftë, Kosova duhet jetë e përgatitur, por unë nuk po shoh që shoqëria kosovare pare po përgatitet për opcionin e luftës. Është shumë duke flejtu rehat se këtu është NATO, por nëse NATO në lejon që të futëm në një luftë, këtë në fare nuk po e marrin si opcion. Zoti Gashi, ju si keni lexuar këtë qëndrimet të ndërkombëtarëve dhe sigurisht nëse është ashtu siç thotë edhe zoti Spahiu, është e përgatitur shoqëria kosovare dhe vetë qeveria e Kosovës për të mbërritur në atë situatë? Është para se të flasim për sfidat dhe përgatitjen e qeverisë së Kosovës në situata të mëparshme, po me këta si themi baballarët ideologjik të këti establishmentin e Serbisë, zotin Milošević dhe të tjerë, do të Vučićin, Dačićin e këta të tjerë, po kjo metodë është përdorur dhe po në vitin 99, Kosova ka qenë klotësisht e pa përgatitur të përgjigjej, ta themi kështu, okupimit dhe sulmet brutal të fashistit Milošević. Tani kemi një situatë një kontekst krejtë të ri, kemi prezencë fizike të forcave ndërkombëtare këtu, dhe nuk endoj mendimin që do të kemi, do themi kështu, ndoj plan konspirativ të hyrjes e Kosovës, të përdorimit e Kosovës si Agnus Dei, si mish për top, për interesa strategjike të fuqive të mëdha. Rastet janë të ndryshme, ta themi me Afganistan, ku kemi të rreqe të forcave amerikane. Kosova është një rast tjetër, është brenda Evropës, është në mes të si themi kështu aliancës vere atlantike NATO-s, dhe natyrisht që prapë mendoj që do të kemi ndofta me gjase konflikte lokale, apo kesh përdorim të ashtu të sërve të manipuluar dhe bandave të ndryshme kriminale në veri nga zoti Vučić. Por para se shkojmë këtu, nuk do të harojmë që zoti Vučić nuk është i shmendur. I lehajthitur mund tjetë, por i qmendur nuk është të hy prapë dhe të bëjë gabimin e njëjtë përsa i përket Kosovës, sepse ka të freskët me liderin e ti ideologjik e luftën e fundit, ku pikrisht përshka korientimeve të këtila të servis ndaj Lindjes, ndaj Rusis dhe hegemonisë saj në Balkan, ka shkaktu disfat kapitulim Maramendës prej Slovenije dheri në Kosovë së fund. Dhe natyrisht analiza del që nuk mund pritësh rezultate tjera, po i bërë gabimet e njëta. Pra ndaj besoj që zoti Vučić nuk do të shkoj deri në fund, respektivisht deri në hapen një fronti luftarak, apo një lufte frontale me Kosovë, një sulm në veri, për arsye të thjesht të NATO-s dhe të mungesës së forcës, apo të mungesës së përkrojes së drejt për drejt, pasi se përkohet se drejt për drejt përshka këmbëve të lidhura të Rusis me Ukrajinën në Kosovë. Pra ndaj besoj që krejt të sfida apo të përgatitje që mund t'i bëj qeveria Kosovës në përmjet naturisht organeve të sigurisë, pasi e pam që demokracia pa siguri
sa kryen punë në Ukrainë. Andaj unë besoj që mendoj që organet e rendit, qoftë policia, qoftë organet tjera të sigurisë në Republikën e Kosovës, janë të vedishme dhe janë të përgatitura qoftë edhe operacionalisht të dalin ballë. Tani mobilizimi shoqënor, besoj që edhe profesori Spahiu e din, nuk mund të domosdo vetëm me deklarimet e kolegëve të mi dhe zoti Spahiu në televizion e sa i përket gatishmërisë, duhet shifrat në kontekst tjetër. Do të nuk duhet të shohim vetëm mobilizimin në Ukrainë as apo ato sondazhe që bëhen në Finland për përqindjen e madhe në rast se kërset lufta. Në Kosovë besoj që tani situata ka ndryshuar edhe një përgjigje adekuate për çfarë do qoftë cenimi të sovranitetit dhe integritetit territorial, përveç e garantuesit themelor, e që është NATO-ja, KFOR-i në këtë rast, besoj që tani kemi edhe strukturë të mirë formuar, mirë përgatitur në aspektin e sigurisë në Kosovë, si dhe kemi edhe atë dhe dashuri mjaftueshëm për të dalë ballë çfarë do sfide që mund të vijë nga Vučić edhe nga këto nga ushtria sërbe. Prandaj nuk besoj që do të vi deri aty, nuk mendoj që do të vi deri aty. Mendoj që sfidat e kësaj qeverie Republikës Kosovës janë të tjera në vitin që kem para, janë luta ndaj korrupsionit, janë si themi një rifreskim, reformatim i përgjithshëm i sektorit të shëndetësisë dhe arsimit në Kosovë, si më thëmë forcimi i sundimit të ligjit përgjithsisht në Kosovë, i cili ka përparime, por duhet shohim edhe, si themi, pjesën e vetingut edhe pjesën e konfiskimit apo byros për konfiskimin e pasurisë palyshme. Këto besoj janë sfidat kryesore, ndërsa duke e parë, si themi, vendosmërinë e qeverisë së tanishme, gjatë vitit 2022 edhe refuzimin qoftë zgjedhjeve referendumit apo mos angazhimin kështu me kokëforci në heqjen e barikadave dhe edhe me ra në graskën e zotit Vučić përsa i përket drejtave të sërbëve, besoj që nuk duhet të friksohemi apo ta themi kështu, nuk duhet të shohim të jemi pesimist për paaftësinë. Duhet jemi shumë optimist për si themi qëndrueshmërinë dhe integritetin që po tregon jo vetëm zoti Kurti, po komplet struktura politike udhëse në Kosovë kundrejt dialogut edhe principeve krejt legjitime dhe krejt legale të Republikës Kosovës në relacion me këto. Tani ka kontradikta në deklaratat e bashkisë ndërkombëtare, natyrisht që ka, por para se gjithash mendoj që kjo është vetëm një side track diplomacy apo një diplomaci e dyerve anësore, para se tjetë qëndrime krejt koherente apo qëndrime të drejt për drejta pro ose kundër Kosovës apo në këtë rast edhe servis për dialog dhe nevojën për t'i plotësuar. Çka kemi tani të drejtë për drejtë dhe të si themi më sfiduese është pyetja gordiane apo njëja gordiane e asoj që është bashkësia komunave sërbë. Kërkesat nga bashkësia ndërkombëtare me në Kryeshtetet e Bashkuara të Amerikës janë të drejtë për drejtë për asociacionin, por nuk janë që të miratohet asociacionin i cili do të shkelte kushtetutën apo do të shkakton të një disintegrim, apo prishje të konceptit unitar që ka Republika Kosovës. Prandaj duhet të shofim e të presim, para se të gjykojmë apo të para gjykojmë që ka mund të jetë. Një gjë është që tani po ofrohet fundi, si themi kështu me këtë planin franko-gjerman evropian dhe i cili ka përkrajnë e madhe të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po i vije fundi manovrave politike, strategjike të Serbisë, në devijimin apo në si themi anashkalimin dhe shtyrjen e implementimit të marrëveshjeve paraprake dhe natyrisht që kjo do të vetvetiu do të ngris tensionet duke çuar vetëm deri në nivelin e konflikteve lokale. Mos harrojmë që kemi edhe komunitet sërb, ta quaj kushtimisht enklava, në pjesën jugore të Kosovës, në Graçanis, në Shtërps dhe në disa komuna tjera, nuk jetojnë komuniteti sërb vetëm në pjesën veriore, dhe natyrisht që një çdo akt sulmi në veri do shkakton edhe probleme tjera, do thotë në relacion me jetesën apo vazhdimin e jetesës sërbe këndej lumit tjetër, edhe kjo natyrisht që edhe këtë fakt
pjesa establishmentit politik në Serbi ka parasysh para se të merë veprime të pamatura dhe të ngushme të ndojë sulme eventual. Prandaj nuk shoh si sfiduese shumë për Republikën e Kosovës, pasi e shoh nga këndi natyrisht, e shoh si një rrugë të drejtë dhe një rrugë, si themi kështu, goxha të sigurt në përsa i përket dialogimit me Serbinë, por e shoh sfiduese për gjelgjatësinë e pushtetit të zotit Vučić, pasi këto gënjeshtra të akumuluara me dekada, edhe janë duke ardhur fundit, përvec zotin Vučić dhe përvec establishmentin edhe mitin e krijuar për Kosovë. Kështu që besoj sfiduese do të jetë më shumë për zotin Vučić se sa për Kosovë. E ndërkohë, zoti Spahiu, në këndvështrimin tuaj, a është Kosova gati që në muajin mars, atëherë kur do të mbahet edhe dialogu Kosovë-Serbia, a është gati Kosova për të shkuar drejt këtyre bisedimeve me Serbinë? Është gati, sigurisht që është gati deri në një mos të caktuar. Problemi është se me çfarë, cili është niveli kësaj gatishmërie dhe me çfarë argumentesh në teren shkon para, do më thonë, tyre bisedimeve në mars. Pikërisht, gjithë të lovit që e nëzitur që prej targave, barikadeve tjera, të janë përshkak të këti planit franko-gjerman, përshkak se palet, këtëra qeveria Kosovës dhe qeveria Serbisë, dëshirojnë me përfitu teren, me qenë me pas argumentet në tavlin, do më thonë, duhet me kontrolu situatën në teren. Dhe deri atëherë, sigurisht, do të shihet se në qëfar mase do të kontrolloj veriu në qeveria Kosovës dhe në qëfar mase do të kontrolloj qeveria Serbisë, do të ky realitet, në kur të vendosën palit në tavolin, do të jetë bazë për mu negocue autonomia e Serbëve në Kosovë, nivelli autonomisë e Serbëve në Kosovë. Dhe ato që mbetet me shpresu është që qeveria Kosovës deri në atë kohë ka me përfitu teren dhe jo me humbë teren në mënyrë që kjo autonomi të mos jetë e nivellit sa të rrezikoj funksionalitetin e shtetit të Kosovës. Nuk mund të bëhet në tavolinë diçka ndryshe nga ajo çfarë gjendet nga një situatë që do të jetë në teren. Prandaj, mirë po palet, shpeshherë duke të tentuar që të marrin sa më shumë të ngrenë atë në peshorën nga vetja, rrezikojnë me shkuën luftë, sepse ndonjëherë lufta është për të thënë kur ti bllofon, ai tjetri bllofon, dhe ti përpiqesh me përfitu më shumë, ai përpiqet me përfitu më shumë, dhe edhe nëse ti nuk je i gatshëm me hin luftë, ose ai tjetri nuk është i gatshëm me hin luftë, mund të ndeshin në luftë pikërisht për shkakun që duke u ushtyr në këtë, si të them, peshore se ku do të jetë, kush do të përfitoj më shumë ose jo në pazar. Në unë besoj që situata më rrezikshme do të jetë ajo pikrisht kur t'i afrohemi marsit, kur t'i afrohemi pra tavolinës e bisedimeve. Atëhere, ose do të qetësohen dhe do të jetë një pat pozicion, nëse do të jetë një pat pozicion, atëhere, ajo pozicion që është, ajo do të artikulohet në letër në një marveshje. Nëse nuk do të ketë, atëhere, sigurisht, nëse një palë përfiton më shumë ose më tjetër, ose nëse do të ketë një luftë, cila pra përfundimi asoj luftë, dhe më thonë, palja fituse, sigurisht përfiton më shumë dhe palja humëse, humë atë që farë humë. Zotis Paju, Zotis Gashi... Në teren e humë dhe në letër. Ju falenderoj për gjitha komentet tuaja dhe unë për studion e Breaking do të presim se si do të shkoj situata në vijim. Asi, ju falenderit. Të ndëruar të lishkues, kemi komentuar të gjitha zhvillimet në veriun e Kosovës, kemi pasur dy analiste, zotë Spahiu dhe zotë Gashi, me cilën kemi diskutuar se i takon kësaj situate tashmë të qetësuar, por që si pas analisteve mund të rikthehen tensionet me njerë pas datës 7 janar. Do të presim dhe do të shojmë se qëfar do të ndodhë, shkemi një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.